Përshëndet, jeni me lajmet orës 15 në televizionin publik të Kosovës. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jeffrey Hovinier, ka thënë se Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të këshillojnë Kosovën në hartimin e statutit për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Mirë po ai ka përmendur që në fund kjo çështje është në duart e Bashkimit Evropian si ndërmjetësues e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas Hovinier, SBA-ja do ta mirëpresë secilin propozim të Kosovës në këtë temë që do të jetë kredibil dhe i arsyeshëm. Ai në një takim me gazetar ka thënë se çështja e përgjegjësisë mbi sulmin ndaj policisë Kosovës në banjë të Zveçanit nuk beson se merr fund me deklarimin e ish nën kryetarit të listës serbe Milan Radojčić se ai e ka organizuar sulmin. Ndërko pika kufitare në Bërnjak është hapur për qarkullim nga mëngjesi sotëm, derisa ajo në Jarinjë vazhdon të jetë e blokuar. Lajmin për RTK Live e ka konfirmuar zëvendës drejtori policisë për rajonin e Veriut Veton Elshani. Ai deklaroi se kjo pik është hapur për qarkullim nga ora 8. Ndryshe, dy pikat kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Bërnjaku dhe Jarinjë, ishin mbyllur pas sulmit terrorist në Bërnjak të Zveçanit, banjë të Zveçanit, ku u vrare shteri policisë e Kosovës Afrim Bunjaku. Ndërkohë gjykata e lartë në Beograd ka liruar nga paraburgimi Milan Radojčićin i dyshuar i kryesor për vrasjen e rreshterit Afrim Bunjaku më 24 shtator në Banjsk të Zveçanit dhe i vetë deklaruar si udhëheqës i një grupi terrorist që sulmoi policinë e Kosovës në veri. Sipas medjave serbe, pasi i dëgjoi të pandehurin Milan Radojčić, gjyqtari i procedurës paraprake në Serbi hodhi poshtë propozimin e prokurorisë së lartë publike në Beograd për të caktuar masën e paraburgimit për shkak të rrezikut të arratisjes. Sipas vendimit të gjykatës, Radojčićit është ndaluar largimi nga territori i Serbisë pa miratimin e gjykatës dhe është ndaluar të shkojë në Kosovë. Po ashtu gjykata thuhet se i ka caktuar paraqitje në stacionin policor në datat 1-15 të çdo muaji, si dhe i është konfiskuar pasaporta e Serbisë. Ministra e Drejtësisë Albulena Haxhiu, duke komentuar lirimin e Milan Radojčićit, ka thënë se asnjë veprim i Serbisë nuk i befason, pasi shteti serb është streh për kriminalet e luftës dhe terroristët. Haxhiu ka thënë se Serbia nuk i ka dorëzuar asnjëherë kriminalet e luftës e nuk do t'i dorëzoj as terroristët, duke aluduar në Radojčićin, i cili pas u arrestua dje nga autoritetet në Beograd, u liruaj ende pa qëndruar 24 orë në izolim. Së pari, sulmi terrorist që ka ndodhur në Republikën e Kosovës është dirigjuar si që është dëshmuar nga Serbia dhe presidenti Vučić. Dhe në këtë drejtim, çfarë do veprimi në raport me këtë çështje, sidomos ndaj grupit të armatosur terrorist që e bën Serbia, neve nuk na befason as pak. Së pari, keni parasysh që Serbia është po njëjti vend, që edhe për kundër insistimeve të Republikës Kosovës asnjëherë nuk i ka dorëzuar kriminalët e luftës dhe nuk do t'i dorëzoj as terroristët të cilët kanë bërë sulm terrorist në territorin e Republikës së Kosovës. Pra, thënë më qartë, Serbia është bërë streh e kriminalëve të luftës dhe terroristët të cilët para 10 ditëve bën sulm terrorist në territorin e Republikës së Kosovës. Ajo çfarë është e rëndësishme? Përballë një Serbie që nuk distancohet nga e kaluara, përballë një Serbie që dirigjon sulme terroriste brenda territorit të Republikës së Kosovës dhe përballë një Serbie që nuk i dorëzon terroristët dhe kriminalët, është vigjilenca, është puna e madhe e institucioneve të Republikës së Kosovës. Në këtë drejtim do doja që ta veçoja për momentin punën e policisë Republikës Kosovës, ekipeve hetuse, njësiteve speciale që me dignitet e mbrojtën Republikën e Kosovës, e po ashtu punën e prokurisë dhe gjykatës. Organizata shqiptaro-amerikane nga pjesë të ndryshme të Shteteve të Bashkuara ja dërguan një letër presidentit Joe Biden ku shprehen shqetësimin për veprimet e Serbisë kundër Kosovës dhe kërkuan që SBA dhe Bashkimi Evropian të marrin masa kundër presidentit serb Aleksandar Vučić. Jemi thellësisht të shqetësuar nga kërcënimi i vazhdueshëm që paraqet Serbia dhe Vučići kundër Kosovës dhe popullit e saj, thuhet në letrën e nënshkruar nga rreth 90 shoqata dhe grupe shqiptaro-amerikane të një spektri të gjerë. Nënshkruesit e letrës i kërkojnë presidentit Biden një takim për të diskutuar për gjendjen e krijuar.
Situata e sigurisë në Kosovë vazhdon të jetë brisht, kjo për shkak të tensioneve të vazhdueshme që po ndodhin në veri të saj. Komandanti i KFOR-it, General Major Angelo Michele Rusticia, ka qëndruar për vizit në Bosnjë, ku mbajti takime të nivelit të lartë në selinë e NATO-s në Sarajevë. Rusticia, gjatë kësaj vizite, takoi komandantin e EUFOR-it në Sarajevë. Ata diskutuan për situatën e sigurisë në Bosnjë dhe Kosovë, duke rënë dakord për rëndësinë e bashkëpunimit ndërmjet NATO-s dhe BE-s në afrimin e sigurisë dhe stabilitetit në rajon, thuhet në njoftimin e KFOR-it. Së fundmi sulmi terrorist që ndodhi më 24 shtator, ka bërë që NATO të marrë vendim që të arrit praninë e saj në Ballkanin Perëndimor. Ecim tutje, grupi për studime juridike dhe politike dhe Instituti Kosovës për politika evropiane kanë prezantuar barometrin e reformave të BE-s, ku me këtë rast, përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në Kosovë, Tomas Sunjog, ka konfirmuar edhe njëherë se e ardhmja e Ballkanit Perëndimor është në Bashkimin Evropian dhe se këto, sipas tij, nuk janë fjalë boshe. E ardhme e bashkimit e Balkanit Evropian është në bashkimin Evropian. Të nuk jam fjallë të zboshe, bashkimin politik dhe financiar e të tregojnë këtë zëtim. Procesin e krimit është i gjatë dhe shumë ndërlikuar. Nga ata që asperojnë për të qenë për të bërë antar, duhet të jenë dedikuar dhe punë të madhe. Çështja e zgjerimit është ka të bëj po ashtu edhe të rezultateve dhe të zëtimit për antarësim. Detyra që duhet të kryen që Bashkimi Evropian po ashtu vendeve tona partnere. Shtrirja është një proces të bazuar në merit dhe se cili vend duhet të meritoj me punë. Masat e komisionëve pranë edhe vendet partnere që e kam bërë në rrugën e Bashkimit Evropian. Si do që e kam bërë punë dhe tyret e shtëpis, kjo pako përfshin komunikimin dhe raporte individuale për 6 vendet e Bashkimit Ballkanit Perëndimor dhe që përfshin në zbatimin e reformë politike dhe ekonomike dhe duke bërë rekomendimet për të ardhmen. Kuvendi Kosovës ka votuar në parim projekt ligjin për shëndet riprodhues dhe fertilizim të asistuar mjekësor. Nga 85 deputet të pranishëm, 63 morën pjesë në votim, ku 58 ishin për, 1 kundër dhe 4 abstenime. Ndryshe, projekt ligji parashet që shërbimi IVF të aplikohet edhe në sektorin publik, pasi deri tash mundësohesh dhe vetëm në klinikat private në Kosovë dhe jashtë vendit, ndërkohë që nuk kanë kaluar marrëveshjet ndërkombëtare. Komisioni për buxhet, punë dhe transfere po shqyrton raportin vjetor financiar të Radiotelevizionit të Kosovës për vitin 2022 dhe raportin e shpenzimeve për periudhën prill-qershor 2023. Gjatë debatit, bordi dhe menaxhmenti i RTK-s i është përgjigjur interesimit të deputetëve. Gjatë mbledhjes janë përmendur shumë çështje sa i përket situatës në RTK-s, siç janë shpenzimet, peticioni, gjobat, konkurset, në të cilat i janë përgjigjur kryetari i bordit të RTK-s Besnik Boletini, drejtori i përgjithshëm i RTK-s Shkumbina Mexhekaj dhe anëtarët e tjerë të bordit. Janë shkurtuar programet dokumentare arsimore, edukative, muzikore, filma për 300.000, janë shkurtuar produksionet e pavarë për 120.000, shërbimet për program për 270.000, shërbimet kontraktuese dhe korrespondentët janë shkurtuar për 100.000. Po shpenzimet për të vendit janë dyfishuar. Ne nuk kemi bërë shkurtimin sa i përket kontratës kolektive. Të gjitha detyrimet që kanë dalë nga kontrata kolektive në fuqi kemi zbatuar, duke përfshirë shujtën, pasaj dhe ndihmat solidare dhe kjo dëshmohet shumë lehtë. Tek raportimi, pra, këto janë klasifikuar si pagë të përgjithshme dhe nuk kanë dalë si zë i veçantë buxhetor, por kjo mund të konfirmohet shumë lehtë në cilën do instancë që ne nuk kemi bërë shkurtime ose nuk i kemi ikur detyrimeve që të paguim ato që derivojnë pra nga kontrata kolektive. Zyra kombëtare auditimit ka konstatuar shkelje ligjore edhe për rastet që ndihen, prokurimi i shërbimeve jashtë planit të prokurimit. Çështja 5, gjetjet paragrafi 1-8 i ligjit, prokurimit, nuk i lexoj gjitha për shkak të kohës. Kontrata për mirëmbajtjen aplikacioneve sotverike, 29.000 euro, e 999. Dhe gjetjet të tjera që janë koste e këtyre emrimeve, parimisht atyre emrimeve që thash të inspektorati punës shkëndejnë në 30.000 euro. Mu veç më interesën që shëndin të vetën.
një organizatë buxhetore ku gjysma të punësuarve hapur kanë dalë dhe janë nënshkruar dhe kërkojnë shkarkimin e ju. Ky sigurisht ky kuvent emron dhe shkarkon, po ky kuvent nuk ka qenë ty aty me administruar ato. Të ka qenë si kryetari bordit me udhëheq një politikë strategjike bashkë me menaxhmentin. E kemi shkarku një bord mënyrë jo kushtetuese, jo ligjore, dhe kemi pru një bord tjetër të mendu që ju do t'jeni alfa omega e të mire së RTK-s. Ja që pu dele kundër ta. Dhe unë mendoj që ky komision, e tham mendimin tim, që duhet ta merë seriosisht peticionin dhe duhet filloj procedurat e shkarkimit të bordit ekzistues. Tash ju mund ta vlerësoni nga këndvështrimi juaj, po ne për shembull kemi mbyllur vitin 2022 pas një borxhi 3. Edhe ky është një sukses, më thatë, sepse kemi pas 2.3 milion euro më parë, e që kemi dërgu dy herë kërkesa në këtë komisione, nuk është shqyrtu asë një herë. Dhe kemi pas vazhdimisht probleme të vazhdueshme sa i përket menaxhimit financiar dhe strukturës buxhetore, sa i përket borxheve përkatësisht për mbaruese. Ne gjatë gjithë kësaj periudhe kohore, sa jemi 22 muaj, kemi qenë dhe jemi të kërcënuar nga përmbaruesit, të cilët ko pas kohë vinë me i marë mjetet e tyre, dhe kjo sigurisht i përndikon edhe në planifikim, edhe në program, edhe në gjitha sektorët e tjerë. Vazhdojmë me informacionet e tjera. Prokuroria Speciale e Kosovës ka ngritur akt akuzë në gjykatën themelore në Prishtinë, departamenti special kundër një të pandehuri. Prokuroria Speciale njofton se akt akuza kundër të pandehurit është ngritur për shkak të dyshimit për vepër penale, krimet e luftës kundër popullsisë civile. Kjo është akt akuza e gjashtë e Prokurorisë Speciale për dhunë seksuale gjatë luftës në Kosovë, prej të cilve dy janë në praninë e të pandehurit dhe katër për gjykim në mungesë. Nga lajmet vendore kalojmë te një ngjarje rënd në Itali, ku 21 persona kanë vdekur e 18 janë lënduar, 5 nga të cilet janë në rrezik për jetën në afërsitë të Venedikut, kur një autobus që po barte turist ka humbur kontrollin dhe ka rënë nga një urë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti i ka dërguar një telegram gushllimi homologës italiane Giorgia Meloni. Ai u shpreh pikëlluar për ngjarjen tragjike. Më shumë se 20 persona kanë humbur jetën, përfshirë 2 fëmijë e 18 të tjerë kanë mbetur të lënduar kur një autobus që po barte turist ka rënë nga ura pranë Hekurudhës e më pas ka marrë flak. Ngjarja ka ndodhur në afërsitë të Venedikut në qarkun Mestre. Sipas mediave lokale, 4 nga të lënduarit janë në rrezik për jetën. Michele Di Bari, kryebashkiaku i qytetit, ka thënë se në mesin e viktimave janë 5 ukrainas, një gjerman si dhe drejtuesi i autobusit italian. Autoritetet italiane kanë thënë se në autobus ishin rreth 40 persona. Autobusi po kthehej për në Maghera pas një ekskursioni një ditor në Venedik. Sipas raporteve, autobusi përdorte metanin si lëndë djegëse, ndërsa kur ka rënë nga ura, ka rënë në kontakt me energjinë elektrike duke u përfshirë nga flakët. Ministri i Punëve të Brendshme, Matteo Piantedosi, ka paralajmëruar se numri i viktimave mund të rritet. Kryeministria e Italisë, Giorgia Meloni, u ka shprehur ngushëllime familjarëve të viktimave dhe ka thënë se është duke i ndjekur zhvillimet. Ndërkohë, Komiteti i Nobelit ka njoftuar se këtë vit çmimin më prestigjioz në kimi kanë fituar 3 shkencëtar, të cilët kanë punuar në zbulimin dhe sintezën e pikave kuantike. Mondje Bavendi, Massachusetts Institute of Technology. Komiteti i Nobelit me qendër në Stockholm të Suedisë ka njoftuar se fituesit e si vjetëm të çmimit më prestigjioz në botë për kimi janë Mondje Bavendi, Louis Bruce dhe Alexei Ekimov, të cilët kanë punuar në zbulimin dhe sintezën e pikave kuantike. Sipas njoftimit, Ekimov dhe Bruce kanë arritur të krijojnë pika kuantike duke kryer kërkime pavarur njëri prej tjetrit. Përderisa Bavendi ka zbuluar mënyrën se si ato të sintetizohen në nivel industrial. Pikat kuantike momentalisht përdoren në ndriçimin e monitorëve të ekraneve televizive, bazuar në teknologjinë QLED,
përderi sa biokemistët dhe mjekët i përdorin ato për të krijuar hartat të trupit. Edhe pse shpallja kaloi pa probleme, komiteti pranoi se ka ndodhur një gabim, kur zyra mediale e komitetit e Nobelit dërgoi një mail me emrat e fituesve të çmimit për kimi, disa orë para shpalljes zyrtare. Kemi mbritur në fund të edicionit, ishte gjithçka e përgatitur. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.